Vranësira dhe reshqi shiuja si parashikohet moti për ditën e sotme. Nga dishulli i Ballkanit po ndikohet nga rryma e ajrit paqëndrueshme, duke sjellë reshqi shiu dhe rënje të temperaturave në fillimin e muajit maj. E njëte 2 maj 2024, në vendin ton moti do tjetë me vranësira dhe reshqi shiu, era do të fryjë me drejtim jugperëndim me shpejtësi 15 metër në sekondë në bregdet. Valzimi do tjetë i forcës 4-5 me lartësi vale 0.5 deri në 1.5 metër në det të hapur. Temperaturat minimale dhe maksimale pritet arrin në zonat malore 10-19 gradë Celsius, në zonat e ulta 12-22 dhe në zonat bregdetare 14-21 gradë Celsius.